Tashmë është vendosur, shkolla do të nisi vitin arsimor në 14 shtator dhe që atëherë pritet të jetë gati një protokoll i rrept kundër përhapjes së koronavirusit. Dy ministret, ajo e arsimit, rinisë dhe sporteve Besa Shahini dhe ajo e shëndetësisë dhe përkujdesjes sociale Ogerta Manastirliu nëpërmjet një komunikimi online bën të ditur lajmin duke hequr tashmë çdo dyshim për nisjen e vitit të ri arsimor. Ministrja Shahini tha se janë duke u hartuar disa skenar për zhvillimin e procesit normal të mësimit, veçanërisht për shkollat në ato qytete që u prekën më së shumti nga tërmet. Skenarët janë të ndryshëm në varësi të numrit të nxënësve për shkollë. Ka shkolla të cilat mund të vijojnë mësimin normalisht duke ruajtur distancimin social për shkak se ka pak nxënës në shkollë. Ka shkolla që tash punojnë me një turn, mirëpo duke marrë parasysh se ka numër të madh nxënësve, duhet i ndajmë në grupeve të vogla të punojnë në një turne. Dhe ka shkolla të tjera, sidomos në zonat e tërmetit, që kanë një numër shumë të madh të nxënësve, që duhet të organizohen në një formë tjetër për të mundësuar kthimin në shkollë dhe ruajtjen e distancimit social dhe ruajtjen e shëndetit të nxënësve dhe të mësuesve, duke i ndarë o në më shumë turne, o dhe duke i çuar disa nxënës tek shkollat më të afërta. Për ministren Manastirliu, shkollat nuk janë vende të transmetimit komunitar me rrezikshmëri të lartë. Nga pikpamja epidemiologjike, nga vlerësimet sistemike të kryera nga Qendra Europiane e Perandalimit dhe Kontrollit të Sëmundjeve, rezulton se transmetimi i sëmundjes në shkolla ka qenë i rrallë. Dhe nëse merren masat e duhura të distancimit fizik, të higjienës dhe masat të tjera, ato kanë pak gjasa që të jenë mjedise efektive të shtimit të transmetimit të virusit, më shumë se sa vendet me densitet të njëjtë të njerëzve, si për shembull vendet e punës apo vendet argëtuese. Në qytetin e Durrësit, shumë objekte shkollore, godina shkollash, konvikte kopshe, që u dëmtuan nga tërmeti nuk dihet nëse do të jenë gati për të pritur nxënësit tashmë në 14 shtator.